Mirëmëngjesi, mirë se u rikthyet në program. Do të nisim menjëherë me intervistën e parë, se do të lidhemi nga Gostivari me Andi Ismailin, balerinin ton të vogël, 14 vjeç, po hajde, po e shohim vogël. Andi, mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Andi, ti je kush e di se sa herë kampion në baletin modern. Së fundmi ti ke fituar kampionatin evropian të baletit, por ndërkohë mbi supe ke dhe dy tituj të tjerë si kampion bote në baletin modern dhe je vetëm 14 vjeç. Që kur ke fillu ti me baletin, që kur ke lindur më duket? Faktikisht, bashkëshortja e dajës tim i dërgonte vajzat këtu në një studio, edhe unë shkoja vetëm si vizit, edhe pastaj unë bëra vetëm një rotulim, edhe arsimtarja bëjtë ishtë shumë e impresionuar, edhe kur kishtë një shfaqe, më thiri mua si mysafir, edhe prej ati momenti e kuptova se kjo është ajo që dua ta bëj gjatë gjithë jetës. Dhe ke filluar ta bësh ndërkohë, sepse ke kaq pak vite dhe ndërkohë je kampion. Të flasim pak një herë për këtë titullin e fundit që ke parë. Bëj fjalë për një konkurs ku merrnin pjesë rreth 2000 konkurrent apo jo? Po. Më thuaj pak, si ndihesh që të fitosh mes kaq shumë konkurrentëve nga kaq shumë vende të Evropës? Pra, për herë të parë, unë bajtur në Shkup, garat evropiane, në vallëzimin modern, dhe unë ndjeva shumë mirë. Këtë herë ndjesha pak më shumë krenar, se kisha më shumë kundështare, dhe ato ishin më të fort, më të zhvilluar, me trup. Shumë mirë. Po për titujt kampion bote, kur i ke fituar? Pra, titullin e parë fillova në vitin 2019, edhe për herë të parë në historinë e garave botërore, i mora të gjithë marks, pra shënimet kur votojnë juria që mbulë vendin e parë, vendin e dytë, unë i mora tërë 1-1-1-1, edhe në vitin e dytë u shpalla përsëri. Pra, njëherë fitova një vitin 2019 dhe pastaj në 2021. 14 vjeç edhe me gjithë këto arritje është mbreslan se i për të udhëtuar trupitur pa diskutim. Dhe juria unanime, 1-1-1. Po pra, nuk ka pasur asnjë që të ketë... Kemi bënë me një talent, prej vërtetë. Në fakt, duhet të pyesja si kanë qënë ato hapat e parë për të fillimet, pastaj edhe kur duhet të tregoje familjes të ndë, rreth pasionit të ndë, rreth asaj që duhet të bëje, sa do i vogël që isha? Pra, ishin të vështira. Ishin shumë të vështira edhe kërkonin shumë këto edhe gjithmonë e falemderoj familjen për sakrificat. Në fillim më shumë për krah të babi se e dinte se kam talent, por pastaj në garat e mia të para në 2018, kur e fitova vendin e parë në garat shtetërore edhe babi e kuptoj se kam talent edhe do më përkrahë gjithmonë. Që të thoshte, Andi shikot, mos gjesht në një profesion tjetër, ose mos këndu një pasion tjetër, për shumë. Pra, këto komente i digjoj dit për dit, sidomos në shkollë, është diçka daily. Qëfar të thonë në shkollë? Në shkollë, pra, tjeshtë bulizëm. Është diçka e popularizuar shumë se nuk ka aqë shumë djem në balet edhe dua të ketë më shumë, shumë më shumë. Edhe ti qëfar u thua, Andi, kur ata të bëjnë këshulloj komentesh? Cila është përgjigja jote? S'kam do njerë ndo një përgjigje, ndoshta shoqiria më ndihmon në për këto momente. Nuk u thua ndo një herë që kjo është zgjedhja ime, këtë dua të bëj, unë jam kampion në këtë që bëj, më të regojnë që këti ato certifikatat e tua, qa këti më shumë se unë. Nuk ja thua ndo një herë këto? Po, ja them edhe ato pastaj më lëshojnë, për qëfar je kampion, për sport vajzash?
Ha, ça do bësh këtyre të rinjve sot. Gjithsesi, ani duket me modestinë e tij dhe pse 14 vjeç e lë në dorë të lirë opinionin e njerëzve dhe edhe moshatarëve në shkollë, duke ju treguar mos më njëri hap pas hapi arritjet e tua. A duket ky një lloj pasioni joti që ndoshta nuk do ta zhvillosh në Gostivar, por diku tjetër ku mund gjesh më tepër hapësirë dhe mos kesh këto fjalë në veshin tënd? Pra, unë gjithmonë e kam pasur ëndër që t'jetoj në Amerikë, në Los Angeles, dhe aqe kam dëshirë prapë ta vazhdoj këtë ëndër. Gjithashtu, unë punoj me një koreograf nga Amerika, dhe thjesht dua t'i ndjek hapat e ti. Dhe me ndihmën e ti, besoj se mundet. Ajo që ka më bën më shumë për shtypje është se përveç nxënësve në shkollë që janë moshatarë dhe ndoshta nuk i kuptojnë shumë mirë gjërat dhe janë më të lirshëm për të shprehur komentet. Ju mund të shohin edhe filmin The Fame për shembull. Po, më bën shumë për shtypje që Andi e ka pas këtë gjë edhe nga mësuesit, apo jo Andi, ke pasur edhe një lloj parajgjykimi nga mësuesit? Se dhe mësuesit thonin në sport për gocat. Fatkeqësisht. Po, diçka më keq, po nuk mundem ta përmesim tash. Është po, edhe nga mësuesit. Fatkeqësisht. Domnule, është ambienti, në përgjithësi që thotë që është sport i gocave, domnule. Po. Po kur i shohim këto filmat amerikan që çuna goca kërcejnë, që janë këto filmat me garat e kërcimit e me këto, domnule. Çfarë thon apo nëse ata amerikanë nuk janë si puna e. Po ndoshta si kanë pa, prandaj thua. Po s'ka mundësi. S'kan kulturën. S'kan, ja, më, po s'është kulturë kjo, domnule. Nëse do të thotë ndoshta është mentaliteti, prandaj bëra pyetjen që ndoshta do të gjejmë më tepër hapësirë duke pasur ëndër të shkojnë në Amerikë. Kot më pyet domun kur kanë këta mësuesit ose nxënësit kur janë në idasëm, se ka dasmë apo jo. A e kërcejnë i valle? Mos e kanë më shumë me baletin modern, kanë përshtypjen me gjinin, me zhanrin. Në fakt kanë drejt që sport për goca se në Shqipëri burrat kërcejnë me burra. Ka njerëz zonë ish drejt. Po ajo që më pëlqen është pjekuria dhe vendosshmëria që ka Andi për t'i shkuar në fund të ndrave të veta. Pra, sa do në moshën e ti e njëri që ti mund ndikohesh nga një fjalë, ne jemi njerëz të rritur, jemi adulte dhe kur vjen puna ndikohemi nga një shprehje, nga një fjalë që mund të thotë dikush tjetër. Por Andi jo, dhe pse është në moshë aq delikate, nuk ndikohet dhe vazhdon të shkojë ndrave të tij deri në fund. Dhe jam sigur që shumë shpejt do ta shohim shumë lart Andin, më shumë se ç'po e shohim, se dy herë kampion bote, kampion Evrope. Nuk e di, ke ndonjë kampionat të radhës që po synon marrësh pjesë? Po tash kam një kampionat botëror në Egjipt, në Sharm el Sheikh, dhe jam i përgatitur edhe me Zipres, edhe shpresoj se do ta kem titullin 3 vite kampion bote. Po si përgatitesh ti? Shton intensitetin, stërvitesh më shumë, shkon më shumë, kalon më shumë orë në palestër? Po kemi, si që përmenda më parë, me koreografin nga Amerika, unë i dërgoj video se prej koreografisë ti, se si e bëj, qka e bëj, edhe ajmë më cakton, thotë, këtë duhet kështu, ke kjo duhet më shumë të ushtrash. Edhe bashkëpunojmë pra. Andi, si shikon veten tënde pas disa kohësh? Paktën pjesë të këtë ndonjë grupi të yjeve botëror, për shembull përmendim grupet e kërcimit të J-Lo, Beyoncé. Nuk po, e di tjetër kë ke të synim. Besoj se mundem. Besoj se mundem se koreografi im tash është duke bërë koreografiat e këtyre popstarsave, si për shembull Britney Spears, Bruno Mars, edhe nuk dihet ka mundësi. Fantastike. Wow. Ndërkohë ti e ke synuar Hollywoodin, po jo vetëm përmes kërcimit, sepse me sa di unë ti ke edhe një eksperiencë në aktrim apo jo? Po, edhe aktrimin e kam shumë e dua. Domethënë pa vallëzim nuk mundet aktrim, edhe pa aktrim nuk mundet vallëzim, se gjithmonë kur vallëzon duhet të aktrosh me emocione, duhet të tregosh një story. Ti ke luajtur të këtë filmi që ne po shohim dhe në foto, Break Free, që flet për bullizmin, trajton temën e bullizmit, apo jo? Po, është çka ndodh në ditën e në jetën e përditshme. Kush të ka përzgjedhur ty si aktor te ky filmi?
Pra, te kjo studio që shkoj, e kam moshës e Sarita Selmanin, e përshëndes, edhe vëllau i Sarita Selmanit, Artin Selmani, gjithashtu e përshëndes, është një regjisor dhe është dhe ai e kishte një plan që të bëjë një film rreth bulizmit, edhe filmi ishte rreth me, domethënë, rreth çka ndodh me mua në jetën e përditshme. Pra, është edhe jetës tënde tek ai film. Po. Edhe ishte projekti im i parë në aktrim. Wow. Po ku mund ta shohim ne këtë filmin? Ende nuk është i publikuar, fatkeqësisht. Duan ta promotivojnë ende, që kur të publikohet të jetë shumë. Së shpejti do kemi mundësi të të shohim. Në fakt, ata mësues të shkollës edhe dhe mos moshatar, prindrit pa diskutim dhe kush e ka dëgjuar të intervist, duhet të jetë sakrenar për andin që ka këtë lloj artikulimi, këtë lloj mendimi, këtë lloj forci që ti tregon për mos u dorëzuar përballë mentalitetit edhe fjalëve të tilla. Komplimente. Faleminderit shumë. Andi, e fantastik dhe të urojmë sa më shpejt të shkosh në Hollywood. Edhe ne të duam shumë. Je shumë i mirë. Faleminderit shumë. Rupafshin gjithë mira dhe lartë e më lartë. Faleminderit. Pafshin të më. Mirë, ne tani do kalim të Jessie J, por pas pak do të kemi në studio profesor Vin Karamushën, do flasim për hakerat iranianë.